Të itur për dije dhe për të mësuar një zanat, shumë vajza e djem të grup moshave të ndryshme janë drejtuar qëndrës rajonale të formimit profesional në Fier për të marrë një profesion. Pjesa më e madhe e tyre i drejtohet tregut të punës jashtë vendit për shkak të mosgjetjes së një pune në Shqipëri. Në këtë qendër mësohen 19 profesione të ndryshme për meshkuj e femra. Në qendrën e formimit rajonal profesional në Fier çdo vit dalin nga bankat e saj rreth 1000 zanatçi. Nga këta 5% janë për tregun vendas, pjesa tjetër mbush tregjet ndërkombëtare të punës. Teksa shkojmë klas më klas dhe kontaktojmë me persona të moshave dhe profesioneve të ndryshme. Ata na tregojnë se ka ardhur koha që u duhet një zanat pasi e kanë më të lehtë për të punësuar, si brenda ashtu edhe jashtë vendit. Kjo për shkak se diploma u njihet edhe në shumë vende të Bashkimit Evropian. Kemi filluar një kurs hidraulike. E kam zgjedhur këtë kurs sepse kam parë që edhe vendi këtu ka nevojë për zanatçi. Është muaj i parë dhe kemi bërë gjën më të mirë që e kemi nisur as i kurs, sepse dhe çdo lloj personi mendoj që i duhet një zanat. Nëse shikojmë që puna do të jemi të angazhuar në punë këtu, pse jo, në vendin tonë, më mirë, në shtëpinë tonë. Turizmi si deg me kërkesa për krah pune që nga kamarier, kuzhinier e shefa kuzhine, ka bërë që një deg në këtë qendër t'i kushtohet kulinaris për të nxjerr punonjës të kualifikuar. Profesioni i kuzhinës është në rritje. Është në kërkesë në tregun e punës. Fillojmë gjithë nga tradicionalia shqiptare. Kemi kuzhinë perëndimore, evropiane. Me pak fjalë të gjitha llojet e kuzhinave ne jemi të aftë t'i mësojmë. Moshat më të interesuara për kuzhinën janë nga mosha 16-17 deri në moshën 50-55. Kërkon tregu i brendshëm këtu në Shqipëri, tregu i jugut kur vjen sezoni i jugut edhe normale edhe jashtë shtetit. Po marrin pjesë në kursin profesional për kuzhinë, për në tregun e punës, për të patur më shumë mundësi punësimi. Pse këtu merr dhe çiftikatën që njihet dhe për jashtë dhe këtu, shumë të kënaqur. Kemi arritur të mësojmë shumë gjëra që nuk i kemi ditur më parë. Drejtori i kësaj qendre Aleksandër Lalaj pohon se këtë vit numri i frekuentuesve është më i lartë dhe nga afro 1200 zanatçi që dalin nga qendra, rreth 200 punësohen në sektorin shtetror e privat apo vetë punësohen në Shqipëri dhe një pjesë emigrojnë për të punësuar jashtë vendit. Grup moshat që preferojnë që të jenë pjesë e trajnimeve janë sidomos moshat nga 20 deri në 40 vjeç. Funksionojnë shumë specialitete si kuzhinë, estetik, parugeri, manikyr, pedikyr, elektrik, plakashtrus, suvagji, hidraulik, robakepsi, salator, e shumë kurset të tjera të cilat aktualisht janë funksion. Kjo qendër ka marrëveshje bashkëpunimi me zyrën e punës në Fier, si dhe bashkitë e Beratit dhe Kuçovës, teksa për vitin që vjen do të nënshkruhet marrëveshje edhe me bashkinë e Roskovecit.